Në këtë edicion informativ të Lajmeve do të keni mundësi të ndiqni. Ambasadori i BE-s Oreka ka qenë i pranishëm në qytetin e Përmetit dhe nuk ka dhënë asnjë koment lidhur me ngjarjet e fundit politike në vendin tonë. Akuni Gjirokastër gjatë 4 mujorit të parë të këtij viti ka kryer 518 inspektime ku janë konstatuar 29 raste shkeljesh në biznese të ndryshme. Në nderim të 175 vjetorit të lindjes të rilindjes më të madh të gjuhës shqipe në Infrashrin, në Universitetin e Gjerem Çabej në Gjirokastër është zhvilluar një aktivitet. Përshëndetje të nderuar televizionistë të televizionit Channel 7, mirë se vini në këtë edicion informativ të Lajmeve ku njohim më gjerësisht me materialet e përgatitura. Ambasadori i BE-s në vendin tonë, Soreka, ka qenë i pranishëm në qytetin e Përmetit, ku ashtu si në rastin e non grata të ish presidentit Sali Berisha, nuk ka pasur asnjë lloj komenti edhe për kërkesën e djeshme të Komisionit Parlamentar për shkarkimin e presidentit Ilir Meta për të sjellë këtë të fundit me forcë për të dëshmuar. Pyetjes për këtë zhvillim nga ana e Majorancës, Zoti Soreka i shprehur se këto çështje i takojnë punëve të brendshme të Shqipërisë. Ambasadori i Bashkimit Evropian në vendin tonë Soreka, ashtu si në rastin e non grata të ish presidentit Sali Berisha, nuk ka patur koment për kërkesën e djeshme të Komisionit Parlamentar për shkarkimin e presidentit Ilir Meta për ta sjellë këtë të fundit me forcë për të dëshmuar. Pyetjes për këtë zhvillim nga ana e majorancës, Soreka i shpërgjigjur se këto janë çështje që i takojnë punëve të brendshme të Shqipërisë. Ndërkaq, nuk ka angëruar të vlerësojë zgjedhjen 25 prillit si proces. Madje ai ecë edhe më tej, duke thënë se janë pikërisht këto zgjedhje që përmbushën kushtet e çeljes së negociatave që priten së shpejti nga KE. Për Sorekan, edhe në raportin paraprak të OSBE Odir, është vlerësuar procesi zgjedhor në ditën e zgjedhjeve. Today is the name day on I'm in France. Për ne provimi ishte mënyra se si do të shkonte pra dita e zgjedhjeve dhe çfarë do të thoshte OSBE Odiri për gjithçka që ka ndodhur atë ditë. Dhe në fakt raporti paraprak i OSBE Odirit foli qartë për këtë gjë. OSBE Odiri tha që dita e zgjedhjeve kishte ecur pra në mënyrë të rregullt, pa probleme, kështu që për ne sa përket testit në vetvete, testi ishte pikërisht dita e zgjedhjeve dhe mënyra se si do të shkonin gjërat atë ditë. Important for us. Po ashtu shumë rëndësishme për ne ishte që të shikonim se si do të ndiqej ose do të vihej në zbatim i gjithë kodi zgjedhor me të gjitha ndryshimet që ishin bërë atij. Kështu që po ashtu shumë rëndësishme për ne ka qenë ajo që e kemi thënë tashmë dhe përsërisht që sa i përket jo vetëm opozitës, por të gjithë atyre që kanë pasur pra mendimin që ka patur parregullsi, atëherë këto parregullsi të ndiqen në mënyrën e duhur dhe në mënyrën institucionale. Let's say the election counting. Këto komente politike Soreka i ka bërë nga Përmeti nga ku ndodhej në kuadër të turit një javor që ka ndërmarrë në të gjithë vendin në kuadër të javës së Evropës. Itinerarin e takimeve Soreka e ka nisur mes ditën e sotme në një takim me kryebashkiakën e Përmetit Alma Hoxha, nga ku është njohur me projektet e financuara nga Bashkimi Evropian në këtë qytet. Kryebashkiakja Hoxha me këtë rast përveç se ka vlerësuar Sorekën, i ka dhënë edhe çelësa të qytetit si dhuratë të parë nga kjo bashki. Autoriteti Kontrollit të Ushqimit në Gjirokastër gjatë këtij 4 mujori të parë ka kryer 518 inspektime ku janë konstatuar 29 raste shkeljesh në biznese, të cilat janë paralajmëruar për plotësimin e dokumentacionit. Prioriteti i këtij institucioni gjatë stinës së verës ngelen kontrollet në biznese, të cilat konsiderohen me risk të lartë. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit në Gjirokastër gjatë 4 mujorit të fundit ka kryer disa inspektime kryesisht në bizneset me bazë risku. Në kuadër të realizimit të planit vjetor, janë kryer në total 518 inspektime në arkun kohor të 4 muajve, ku janë konstatuar 29 raste shkeljesh në bizneset të cilat kanë marrë paralajmërim, pasi kanë pasur mungesa në dokumentacion, kryesisht në librezat shëndetësore dhe ato të ujit. Drejtori i AKU Armand Hila në Gjirokastër, në një prononcim të dhënë për Channel 7, është shprehur se prioriteti i AKU për stinën e verës janë kontrollet të shpeshta në bizneset me bazë risku, në të cilat përfshihen kryesisht restorantet, dyqanet e mishit dhe baxhot. Në total, gjatë këtij 4 mujori, janë kryer 518 inspektime, janë 29 paralajmërime dhe janë 365 tonë ushqime. Këto janë me kërkesë të subjektit. Këto ushqime janë të azgjësuara me kërkesë të subjekteve të ndryshme, të që operojnë brenda territorit të qarkut tonë.
Ne vazhdojmë planin sipas miratimit për të garantuar sigurinë ushqimore për gjithë banorët e qarkut të Gjirokastrës. Për këto 29 falënderime janë konstatuar shkelje për librezat shëndetësore, librezat e ujit, për këto lloj shkeljesh flasim. Këto sipas ligjit u lihet një afat kohor që ta ti plotësojnë, dhe në inspektimin e radhës ne direkt fillojmë me këto paralajmërime. E fillojmë inspektimin në bazë të paralajmërimeve të fundit që është janë bërë. Ne deri tani nuk kemi pasur për të kategorisë po flasim, nuk kemi pasur në një rast të produkteve të skaduar në territorin tonë. Ne pa diskutim që jemi në teren dhe nuk diskutohet që nëse hasim një problem të tillë apo një problematikë të tillë, kjo nuk do tolerohet nga ne, sepse të gjitha produktet që ne të hamë ose konsumojmë si konsumator duhet të jenë brenda ligjit dhe me afate të skadencës. Ne jemi duke përpunuar ose përpiluar një plan masash, kjo nga drejtoria e përgjithshme e AKU-s, e cila do të vijë shumë shpejt në drejtorit tona dhe të gjithë do kontrollohen dhe monitorohen të gjitha subjektet me bazë risku, për të garantuar një sezon turistik cilësor dhe të garantuar për konsumatorët ta. Gjatë inspektimeve të kryera në teren, janë zgjësuar nga autoriteti kombëtari ushqimit në Gjirokastër edhe 365 tonë ushqime me kërkesë të subjekteve përkatëse. Në ndërim të 175 vjetorit të rilindjesit më të madh të gjuhës shqipe në Ajm Frashërin, në Universitetin e Qerem Çabej në qytetin e Gjirokastrës, është zhvilluar një aktivitet ku kanë marrë pjesë figura që kanë kontribuar në fushën e letërsisë, historisë dhe kulturës. Një aktivitet është zhvilluar sot në ambientet e mediatekës së Universitetit e Qerem Çabej në Gjirokastër, në kuadër të përvjetorit të rilindasit më të madh të gjuhës shqipe në Ajm Frashërit. Walter Mema, drejtori i Institutit të Gjuhësisë dhe Letërsisë në Akademinë e Studimeve Albanologjike, ka shpjeguar me detaje qëllimin e aktivitetit duke numëruar një sër aktivitetesh të tilla të zhvilluara në kuadër të përvjetorëve të figurave të ndryshme që kanë kontribuar në fushat e letërsisë, historisë dhe kulturës shqiptare. Konferenca ishte për në Ajm Frashërin. Konferencë tjetër, po një format shkencor më të ngritur është sot në universitetin tuaj, ku bë konferenca për parashjevin Qiriazin, e gjithashtu në drejtimin e kryetarit të Akademisë Shkencave, profesor Skënder Gjinushit, u bë konferenca për Mihal Gramenon në Korç. Konferenca sot përsëri është në ndërtimin e kryetarit të Akademisë së Shkencave, profesor Skënder Gjinushit. Javën që vjen në Vlorë bëhet konferenca për profesor Emil Lafe, përsëri një bashkëpunim i Akademisë së Shkencave me Universitetin e Vlorës. Aktivitetet të tilla, jo thjesht po them kontaktuese, po për të kujtuar, për të nxjerrë pa vlerat, po them portretet e figurave të shquara të historisë së popullit shqiptar, të kombit shqiptar, të kulturës shqiptare, madje shtrirën të gjitha fushat e shkencës, se akademia i mbulon të gjitha shkencat, po them shkencat shoqërore, shkencat natyrore, madje në shkencat apo shkencat e aplikuara. Kështu që këta 4-5 muaj ka qenë, po them, tepër produktiv. Skënder Gjinushi, kryetari Akademisë së Shkencave, ka theksuar se promovimi është një nga elementët bazë të zhvillimit të mëtejshëm të kulturës së vendit. Sigurisht që komponentja kryesore Akademisë së Shkencave është edhe promovimi i shkencave albanologjike. Dhe kjo nuk mund të bëhet pa promovuar, pa kujtuar, pa evidentuar kontributet e figurave më të shquara që ka pasur jo vetëm fusha albanologjisë, por tërsi historia dhe kultura shqiptare. Dhe si qemi sot në përkujtim të një prej figurave më të mëdha të rilindjes të Ajm Frashërit. Dhe në këtë kuadër ka pas disa përvjetor gjatë të viti, tani Mihal Gramenos i parashqevit Siriazit, dhe tashmë ka një vit që kërëmtojnë, që kërëmtojnë për vjetori 175 në Ajm Frashërit, që është një figurë qëndrore, është një poet që është mirë njohur si poet kombëtar për kontributin e tij, dihet të roli i rilindjes në zhvillimin e shoqërisë shqiptare, veçanërisht në identitet, krijimin e identitetit shqiptar, dhe pa tjetër që kjo është lidhur dhe me historinë që ju thatë,
në historinë e Shqipërisë, është një nga fazat më të ndritur ose ku pikërisht na jemi kultivoj den që ne jemi një komb paq I qytetruar, sa të tjerët, jemi një komb me historinë e lashtë të tjerë, dhe një komb me të ardhme dhe që duhet I kemi sytë apo të ardhme kemi në perëndimi. Aktivitetet të tjera janë planifikuar të zhvillojnë në Universitetin e Qrem Çabej, ku pas një viti të vështirë bllokimi pandemik, I është rikthyer normalitetit gradualisht. Falinvestimi të Interreg IPA në qytetin e Gjirokastrës pas 3 dekadash do të rikthehet kinemaja. Digitalizimi I sallës me foni, aparaturat më të fundit tashmë janë vendosur. Ky investim ka vlerën e 7 milion lekëve të vjetra dhe është mundësuar fal këtij projekti të Interreg IPA. Falinvestimi të Interreg IPA në Gjirokastër pas gati 3 dekadash rikthehet kinemaja e qytetit. Digitalizimi I sallës me foni dhe vendosja e aparaturave më të fundit tashmë janë vendosur, ndërsa pritet që së shpejti ky institucion me vlera unikale të hap dyert për qytetarët. Vlera e këtij investimi shkon në 75 milion lekë të vjetra dhe është mundësuar nga Interreg IPA. Të themi kënaqësi është pak. Të themi detyrë funksionale qytetare përsëri është e pamjaftueshme. Realisht jam më shumë se sa entuziasmuar për I hapin e kinemas qytetit. Realisht në këtë kinema e cila ishte një objekt në gjendje mjerane në momentin që kemi filluar punimet dhe tani jo vetëm të pjesa e punimeve, por na është afruar në përmjet donatorve dhe bashkëpunimit pajisjet digitale ndër më të mira që janë në Shqipëri, por edhe më gjerë. Jam të jeti entuziasmuar dhe po I përcjell dhe entuziasmin e qytetarve të Gjirokastrës, të cilët deri në momentet që është përndarë si lajmë, po thuaj se nuk e kam besuar. Aq entuziast janë shprehur për rifillimin e kinemas. Realisht, Bashkia Gjirokastër ka fituar besimin e donatorve, e publikut dhe njerëzve dhe ne këtë besim po e shfitëzojmë për të ja rikthyer qytetarve. Këtë që po I rikthejmë qytetarve, ne do ta rikthejmë jo vetëm për kinemanë e qytetit, por çdo lloj objekti kulturor që do t'i shërbejë realisht njerëzve për ta bërë jetën, por jo vetëm jetën kulturore, por të përkthyer në gjenerim të ardhurash për bashkinë dhe për qytetarët. Sigurisht që ka qenë një projekt, një përpjekje kolosale me të drejtën për të realizuar këtë projekt, pasi edhe besueshmëria e donatorëve duhet të thonë që nuk është shumë e madhe kur flasim për investime kapitale jashtë Tiranës për qytete e qytetëve të vogla, të cilat do duhen në radhën e tyre të krijojnë një plan biznesi të mirëfillt në nivel bashkiak, në mënyrë që të mund ta bëjnë të qëndrueshëm këtë projekt. Një hap I rëndësishëm është dim ta sjellim kineman në qytetin e Gjirokastrës dhe një hap akoma më I rëndësishëm është ta bëjmë të qëndrueshëm këtë sallë. Kinemaja e Gjirokastrës ka humbur funksionin e saj në vitet 90, ndërsa pak kohë më parë një pjesë e brendshme e saj u shkrumbua nga zjarri, ndërsa nga ana e Agjencisë së Kulturës është kryer edhe ndërhyrja për rikonstruksionin e ambienteve të brendshme, si dhe riparimin e karrikeve. Një sondazh nga kompanitë gjermane që kanë investuar në Ballkanin Perëndimor I zhvilluar nga Instituti për Studime Ekonomike Ndërkombëtare I Vjenës në bashkëpunim me partner lokal tregoi se përgjithsisht ata janë të kënaqur me përvojën e përgjithshme të punës në këtë rajon, përveç se në Shqipëri ku kompanitë gjermane janë shumë të pakënaqura. Një sondazh me kompaninë gjermane që kanë investuar në Ballkanin Perëndimor I zhvilluar nga Instituti për Studime Ekonomike Ndërkombëtare I Vjenës në bashkëpunim me partner lokal tregoi se përgjithsisht ata ishin të kënaqur me përvojën e përgjithshme të punës në këtë rajon përveç se në Shqipëri, ku kompaninë gjermane janë shumë të pakënaqura. 33% e të anketuarve në Shqipëri thanë se janë të pakënaqur me përvojën e përgjithshme të të punuarit në Shqipëri, përkundrejt vetëm 8% në Maqedoninë e Veriut, 11% në Serbi dhe 20% në Bosnjë-Hercegovinë. Në të kundërt, Shqipëria dhe Bosnjë-Hercegovina janë dy vendet ku investitorët janë më pak të kënaqur. Maqedonia e Veriut rezulton shteti me vlerësimit më të larta nga investitorët gjermanë. 33% e të anketuarve thanë se ishin shumë të kënaqur me përvojën e përgjithshme të të punuarit në Maqedoninë e Veriut,
22% ishin shumë të kënaqur me Serbin, ndërsa vetëm 16-17% ishin pozitiv, përkatësisht për Bosnjë-Hercegovinën dhe Shqipërinë. Në total, vetëm 33% e të anketuarve ishin shumë të kënaqur apo të kënaqur me Shqipërinë, përkundrejt 66% me Maqedoninë e Veriut, 78% me Serbinë dhe 56% me Bosnjë-Hercegovinën. Investitorët gjerman mendojnë se anët e dobta të Ballkanit Perëndimor janë paqëndrueshmëria, qeverisja dhe institucionet e dobta. Një anketë e zgjeruar me bizneset në Gjermani ka treguar se Ballkani nuk është duke tërhequr investitorët nga ky vend, pikërisht për shkak të qeverisjes së dobët. Instituti I Statistikave ka shtyrë për vitin 2024 censin e bujqësisë I cili fillimisht ishte parashikuar për të zhvilluar në vitin 2022. Ky cens shihet I lidhur me atë të popullsisë I cili është ai që pësoi shtyrje nga planifikimi fillestar që prej vitit 2020 edhe ku shpërtheu pandemia e COVID-19. Instituti I Statistikave ka shtyrë për vitin 2024 censin e bujqësisë, I cili fillimisht ishte parashikuar për të zhvilluar në vitin 2022. Ky cens shihet I lidhur me atë të popullsisë, I cili edhe ai pësoi një shtytje nga planifikimi fillestar që ishte viti 2020, kur edhe shpërtheu pandemia e COVID-19. Në dokumentin e tij vjetor, Instat nënvizon se tashmë censi I popullsisë, që do të zërë vend tetor të vitit 2022, kërkon angazhim maksimal të burimeve njerëzore dhe operacionale dhe e bën të pamundur që në të njëjtin vit të mbahet edhe censi I bujqësisë. Ky I fundit ishte planifikuar të kryhej në vendin tonë në vitin 2022, duke ndjekur rekomandimet e programit botëror për censin e bujqësisë 2020. Kryerja e këtij të fundit është e lidhur ngushtë me rezultatet e censit të popullsisë dhe banesave, pasi me të dhënat e përfituara nga moduli I bujqësisë në plotësor, mundësohet ndërtimi një baze të re zgjedhje për censin e bujqësisë. Faza përgatitore ndikohet në terma kohor dhe logjistik nga censi I popullsisë dhe banesave, I cili do të zhvillohet në tetor të vitit 2022. Mbi këto baza, Instat në mënyrë që të angazhohet plotësisht për të gjitha aspektet teknike dhe operacionale, është I detyruar të shtyrë censin e bujqësisë deri në vitin 2024, thuhet në këtë raport. I njëjti sjell në vëmendje se Instat gjatë vitit 2020, në bashkëpunim me ekspertizën ndërkombëtare, ka rishikuar modulin e pyetjeve të cilat janë përfshirë në pyetësorin e censit të ardhshëm të popullsisë apo banesave, me qëllim përditësimin e listës së fermave bujqësore. Lista e përditësuar e këtyre të fundit do të jetë korniza për censin e ardhshëm të njësive ekonomike bujqësore. Në këtë nismë, Instat parashikon që të mbështetet nga donatorët, kurse sa I takon dokumentave strategjik, është mbështetur nga organizata e bujqësisë dhe ushqimit në Kombet e Bashkuara. Dhe në këtë moment ju njohim me disa nga zhvillimet kryesore që vijnë nga rajoni dhe bota. Kundërshtari I Kremlinit Aleksej Navalni tha se ndaj tij janë ngritur edhe 3 akuza të reja penale. Në një postim në 25 maj Navalni tha se për akuzat është njoftuar nga ana e tuecve gjatë një vizite që ishte bërë në Burg. Njëra akuzë ka të bëjë me vjedhjen e donacioneve në fondacionin e tij antikorrupsion, ndërsa një çështje e dytë ka të bëjë me inkurajimin e qytetarëve për të refuzuar përmbushjen e obligimeve të tyre civile. Padia e tretë sipas tij është ngritur për fyerje të një gjykatësi. Navalni po vuan një dënim në Burg për akuzat e përvetësimit, për të cilat ai thotë se u ngritën për shkak të aktivitetit të tij politik. Navalni, 44 vjeçar, është në paraburgim që nga janari kur u kthye në Rusi pas disa javësh të trajtimit mjekësor në Gjermani, pasi ishte elmuar me agjent nervor në muajin gusht. Forcat ajrore amerikane kanë mbyllur me sukses një program eksperimental që do të kthejë shumë shpejt avionët e mallrave në avion bombardues, duke rritur kështu kapacitetin ushtarak në rast se shpërthejnë lufta. Sistemi I ri do të lejojë që avionët C-17 Globemaster 3 dhe C-130 Hercules të bëjnë makineri vdekjeprurëse. Pas dy vitesh eksperimente, forcat ajrore testuan me sukses predhën e parë me parashut të hedhur nga një avion transporti mallrash. Predha ndjen edhe kur është mjaftueshëm larg nga avioni dhe aktivizohet duke u lëshuar drejt objektivit. Kundër përgjigja e Izraelit do të jetë shumë e fuqishme nëse Hamas I thyen armë pushimin, ka paralajmëruar kryeministri I vendit Benjamin Netanyahu dhe sekretari I shtetit të SBA Antony Blinken dhanë deklarata të shkurtra pas takimit që bën gjatë një vizite që ka nisur në rajon Blinken, ministri I jashtëm I Joe Biden. Kryeministri Izraelit tha se nëse Hamas I prish qetësinë dhe sulmon Izraelin, përgjigja jon do të jetë shumë e fuqishme dhe ne kemi diskutuar mënyra se si të punojmë së bashku për të parandaluar ringritjen e Hamasit me armë dhe mjetet e tjera agresioni.
Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ të lajmeve. Unë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen që na kushtuat dhe ju kujtoj se për ngjarjet më të fundit mund ta vizitoni në faqen tonë të webit channel7.net si dhe në kanalin e YouTube-it RTV Channel 7. Bashkë ndajmë këtu. Mirë takofshi.